Ja ku kthehemi sërish në transmetim. Studio ka ndryshuar përsëri. Fal një skuadre të mrekullueshme e cila punon me mua. Të dashur teleshikues, regjizori që do të ftoj tani ka bër filma me shumë emocion. Po ti shohësh, ata janë të gjithë filma të rëndësishëm me peshë që i kanë qëndruar ashpërsisë së kohës. Unë dua veçantë, sepse ai ka një pik takimi shumë të suksesshme me televizionin. Në fakt e ka nisur karirën e vetë në teatr, teatrin e njihte dhe e njeh sot e kësaj dite jashtë zakonisht mirë. Pastaj bëri filma në televizion, në kohën kur punonte me dy njerëz të cilët i dua jashtë zakonisht shumë, edhe si profesionist, edhe si njerëz. Pastaj kaloi në kinostudio. Për të bërë një karelat, një ecje të ngadalshme, unë do të kisha dashur që pak ditë përpara se ai të festojë 75 vjetorin e ditëlindjes, ju t'i jepni një duartrokitje të vërtetë. Vladimir Pri. Përshëndetje. Vladi rehatohu ti. Si jam shumë i kënaqur që erdhe në studio. Edhe unë jam shumë i kënaqur që jam në prezencën tënde. Është një lumturi e madhe për të parë filma të bukur. Se filmat e bukur nuk bëhen domosdoshmërisht nga kokfortësia. Ato janë produkte shumë interesante, po regjizori praktikisht thuhet që filmi është i regjizorit. Këtë ma kanë pranuar edhe dy operatorët me cilët ti ke punuar, po do t'i përmendim gradualisht për para se të... Do të flas pak për vitin 1976, Ladi. Me qëra fjala, si po e përjeton faktin që do e 75 pas pak ditësh? Normal. Po punoj. Vazhdoj të punoj. Vazhdojnë të punosh. Perfekt. Vitin 1976, marrë nga një roman i rëndësishëm i letërsisë shqipe, Generali Ushtrisë Vdekur, televizioni prodhon një film për para se ti të më tregosh se si erdhëm në filmin televiziv duke u nisur nga teatri, shojmë një sekuencë dhe pastaj unë do të pyes ty. Shojmë bashkë. Po sa jeni? Nuk e them. Tani kam arsye më të forta për të mos e them. Unë mendoj, sa herë ta shohësh, edhe si kur të vi mi vjeçari tjetër, ëndra e generalit është një ëndër reale. Çdo më dhënë ëndër reale. Në kuptimin e çdo njeri do ta kishte një ëndër të tillë, është një ëndër e prekshme, është një... Si shkoi, si mbriti, si erdhi? Unë do kisha dëshirë të flitshim diçka pak më gjatë para ëndrës, do më dhënë. Generali që e një vepër madhore, edhe duesh të konsultohesh me shumë personazhe, për në radhë parë me Kaderen. A unë punova në teatr me Piromani. Një vepër vjen edhe në atë periudhë, shumë vepra vinin edhe nga teatri, nga letërsia, teatri, sidomos vepra që kishin të bënin me televizioni. Unë duke qenë sa e njihja vepra, i hyra
do më thënë me një këmgullje shumë të madhe për ta rekonstruktuar, në logikën e filmit. Por atë gjithmonë ëndrën edhe disa elementat të tjerë të cilët kishin të bënin me atë ditë të ftohtë a gri që thotë generali vazhdimisht në atë vënd bje shi, në aja është një vëndi që ditë që mi të jarët e tjera. Unë i spostoja. Më duheshin në disa gjera të shpejta që kishin bënin me kryqet, që kishin bënin me kostumet, jo që ishte e pa mundur. Mu mi ishte dhe mundësia e trupës e teatrit, jo më shumë se sa 10-15 dit. Ajo shkoj qik më shumë të dy serit. Pra i thonë gati 60-120 minuta film. Ne punu më sigurisht, kam jesi Derim Darkë dhe kishe një grupë djemsh, ndërmjet tyre më të njohurin, do më Stefan Gajo, një operator që është shumë i heshtur, po është i jashtë zakonisht i talentuar. Ose në dhe në atë ko, ishte nga njerëzit më të talentuar. Naci, Duart Rokitja është për ty, Naci. Mosëri në shpi, ajte në televizion të tregosh pak. Duart Rokitja është për ty. Po. Dhe, si që thash, ajo ka shumë me gjërat, do më thonë të çuditshme e brënda, për arsye sepse ne duhet gjithshim vëndet e veprimit, që quen pra vëndet, ambjentet që ti gjenim, në tjetën kohë duhet diçka të kompletonim në këto ambjente, sepse ishim në ambjente reale, të cilat u bënë për një ditë, dy ditë. Bilës nga që aktorët e njohërë, si që ishte Sandër Prosi, Pjetër Gjoka, Prokop Mima, ishin të shumë të predispozuar për të bërë, unë që në fillim i thashtë do të afilojmë me finalen, dhe do të afilojmë direkt në Hotel Dajti, se s'kemi vënd tjetër ku të gjërë. Shku në Hotel Dajti, për e kisha shumë të vështirë të hysha, se hoteli ishte nga periodi, ishte, do më thënë, i vështirë. I fortifikuar. I fortifikuar, dhe pata mundësin, ose mu dha mundësia, që Pjetër Gjoka, që hytë e ditë të pite në i kafe, sa mosës si janë probleme, këto i zjedhë, unë thënë. Dhe i zjedhë, në vërterë. Pasta e rëdhën probleme teknike, përveç... Si mund të këtën, si janë probleme. Si janë probleme, sepse... I zgjithë unë. Në të vërtet nuk ishin të leta, por gata ishin aktor të njohërë dhe... E dyta ishte çështja që është filmi i parë, i gjiruar, do me thonë, me bardhezi, me film 16mm, me zë direkt. Dhe sot këj film kushton më shumë sësa filmi me ngjyra. Për atë kohë, televizioni e merte me prasë e qepë, do më dënë, e merte me klering e këshu. Dhe ishte e mundshme. Unë e kërkova me këmbullje që ta gjëroja, do më dënë, filmin Bardhezi dhe me 16mm. Sot, fatkesisht, të filmin dohet do ripunime, do, po prapë, egzistonisht. Gati, të ndërpres vetëm pak për të të marra të që me ndoj ka një loj pasaj vim të këndra. Si e bëri më kompleks realizimin e filmit, ose i dha më shumë shtysë, ajo historia e piktakimit me Michel Piccolin, si me dhe? Jo, ajo vjen prapa. Do më thonë, jemi ke realizimi. Do më thonë, kjo vepër është realizuar tre herë. Është realizuar nga televizioni publik shqiptar, televizioni shtetror në atë kohë. Është realizuar nga, do më thonë, grupi frances, që drejtohesh nga Michel Piccoli dhe edhe grup tjetër frances, është realizuar dhe nga Dimitër Aranagnosti me këthimi ushtrisë vdekur. Në të tre filmat, do më thonë, sigurisht, ose unë të pak të ndjej që filmi generali vdekur i televizionit mbeti më shumë. Vështisit që kishim, në solën në këto, do më thonë, në këto, kjo është një skenë për mua në tjerë zakonshmet, do më thonë. Kudo që ta bëshim këtë ndër, ishte absurde. Dhe na që i duke par rotativën e teatrit, ajo që rrutulohet, që ndrojët skenat që vinë, ta një minut ladi, tha, po ta lejmë të ndryquar së fondin, dhe këto ti lejmë, do me mato kryqit e gjatë që i kështë bëra Gimzajmi që ka qenë një skenografi mrekullueshëm, atere ne tha, mund të arrim diqka ke ëndra. Dhe unë ju kërkova dhe zërat aktorve, gjithve ju kërkova dhe sandri mire së hojgjë dhëmbët, tha, po që e këshu, tu ta bëjmë të atë, do të dalim. Ishte dhëm përtativ. Dhe i hoqi vetë. Fiks, po, i hoqi vetë. I hoqi. Ishin dhëm të vërë. Jo, pra, protezën, hoqi protezën vetë, si me thënë. Po vetë. Pati një ide për ta... Po gjithë u futën në këtë ide, e cila naturishtë u materializua në një vlerë,
që kur është të shfaqë filmi, një të shumë, që është e ëndra, më si ke realizuar atë ëndrë. Ta një të vim kësë skena e parë, këj kopi, Prokop Mima, për të cilin kam pas, kam respekt të jarë zakonëshëm, nuk e njifte filmi. Kështë e lujtë të film, kështë e lujtë ke Fortuna, një gjotë vogër, këtë jonë, ca filma, në një gjotë. Dhe erdi dhe mendoj se është një registrim teatri, edhe shumë shpejt kjo skena... Do kështë e përfunduar. Do kështë e përfunduar. Dhe i këthejet, Sandri t'i thotë, ore, për kjo është vetë, dhe pëse zdo marim sëndën e? Tha Sandri, ullu o kopi, tha se kjo film, kjo është nga më të shpejtët, dhe do t'i haja 20-30 ditë, por ti nuk e gjef kineman. E ta t'kino, kopi, kjo është e jatharusisht, dhe kjo është filmi. E kopi ullë, por mbeti, do më të mbeti një figur interesante. Dhe një vim kë Michel Piccolia, pse se ka lidhë shumë me Prokop Mimën. Michel Piccolia ishte ndodhur vrasja e Memeqeut. Ishte pra filmi doli në 76, Memeqeu vrau vetën 81. Në shkurt të 81, unë isha në prezencën e çfaqjes së filmit për para trupës franceze, por në radhë parë Michel Piccolis. Michel Piccolia, një aktor i madh, kishte vënë dispozicion gjithë shka. Po si qafshi është prapa tyre, u morë vesh shumë shpejt, sepse nga shkurti, e gjithë kjo trup që kështë ardhë, kështë bërë pregatitje të mëdha, fluturoj nga Shqipëria, me urdhën e vetë ati që quesh, do më tonë, më i madhi, Prajm Veroqës, dhe në 7 orë ata ishin larguar, dhe i gjiruan gjithë filmin në Kujila afër Italisë. Filmi, jo unë, për nuk më ka përqyër, ishte një realizim në nivelin, do më thonë, semplist, do kësha. Në maje, a ishte madhe që kishin francesët. A i veç asaj përqyër shumë për këtë Prokopi. Dhe detajet e kopit ishin që diqme, që janë të telegrami, i thote ati të Sandrit, do më thonë, generalit. Që janë të telegrami që vinë në mes natët edhe të rakasin këdera, ta, si automatik. Kjo si automatik, a i se tha si automatik, për vetëm gjesti, ti i përqeu, dhe kjo kjera aktor, genial, dhe e mori e i vetë. Por kopi së shkoj, se në atë ko... Së mund të shkonte, ka që kolaj. Mund të shkonte. Po për generali ka shumë. Jam i bindur që ka shumë, jam i bindur që ka shumë. Ne kemi, të gjithë filmat janë... Jo, për do më them dhe një gjotë vogë... Të qëndrushëm dhe të bukur. Më duket mosh... Dhe më thonë, moshje e ka para, dhe se i di një filmat shqiptarë. Mas generalit, u kryua predispozita që qëfar do prodhoj televizion. Dhe më u formua departamenti i filmi që edhe sot sështë. Në atë ko, u ngrit një departament filmi me budget në vete, me gjitha sepse filmat italo-francez apo spanyol që ishin në kohë, fillon, u ullin shumë, u bë plenumi i tretë, që ofësë të kujtohet një plenum i 74, që ishte goditja e artit në mënyrë të të mërshme, dhe kështu që vetë vetiu, televizionin fitoj të drejten, që të prodhoj më shumë ka punë. Pastaj se sa prodhoj, si prodhoj, është jetë e shistoj. Për dualitetin, për një loj rivalitetin me disë filmit të kinostudios, që kishte gjithmonë për parësi, edhe me arogancë e kishte fituar për parësin, naturisht edhe për mënyrën e punës e teknologjin, dhe për rivalitetin midis kinostudios dhe televizionit, unë do t'i kthehem prapë, me njëherë. Por, natyrshëm, shkojmë ne në vitin 1978, është një nga filmat më të dashur për publikun shqiptar. Udha e Shkronjave, regjia është e Vladimir Prifti që kemi këtu, qefi madhë për të folur me regjizorët, ata janë gjithmonë të tërhequr, natyra relativisht, jo do mos do shmëri shumë të lehta edhe për të intervistuar, bile, por, unë e kam shumë gëzim që ti e këtu. Gradualisht, të jam i bindur, do të vinë disa pika të rëndësishme që duen për publikun dhe ato të riun, Ladi. Kamera ka qënë e Pali Kukës, kemi zgjedhur një moment kur, pa dyshim nuk e harron njeri nga ata që kanë parë filmin, ku një advetar vjen me ca shkronja tungji për të hapur dhe për të mbajtur shkollën Shqipe. Një ëndër, si shtot Kadare, i vetmi vënd, i cili me një ferman të sultanit ishte ndaluar të kishte gjuhën e ti. Dalja e... Gjuhën e shkrojtur. Gjuhën e shkrojtur. Dalja e Sandor Prosit, duke par më më dhenë, është kjo, ne e shojmë, sepse pa dyshim aty ka, si shka në shdo film,
diçka për t'u spjeguar, ne e shpjegojmë bashkë. Shohim fragmentin. Arritëm tunç. Nesër në drekëherë jam në shtëpi. Nuk është andaj rruga, zati Laskal. Lere, Andrio. E ka nga mali. Kam linur në të mali për te, Andrio. E është qujtë pëtot, kanë burimit e dushkanit. Kur nisem me kthehem nga larkë, e dalë në këtë qafë, më mbushen sytë. Ma bërë një avadhë, o tim. Qo di me zëtërin tënde? Vjen nga Alamanja e kamërë. Ke parë dë një amësë dhe dërëllot për këto vende kupulja astralë. S'pas ka malë më të forë se malë i për vandin e lindjës, Andrio. Të vjenë të përgdhelsh dhe drurë dhe gurtë. Qëfar fshiet, përveç profesionalizmi të nivelit të lartë, qëfar fshiet në basë ati portretit të jashtë zakonshëm dhe atyre dy pikave lotë të Sander Prosit, i cili sa i jashtë zakonshëm si aktor, naturisht, një qënje njërzore dhe njëri i zakonshëm dhe jashtë zakonshëm përpëshim. Dali. U dhe shkronjave përfshin tre aktor shumë të mëdhej. Do më dhënë aktor që mbetën, si lapidar kanë mbetër, do më dhënë Sandri, pa diskutim është një nga aktorët më të mëjë shqiptarë përsa i përket. Edhe të atër, po filmit, si do mas. Buja Lako, po ashtu, do më nënë. Edhe në këtë film, a i arriti momentet të shkëllqyra. Në Rekluca, po ashtu. Në bilës, kam pasu një aktor tjetër. Edhe kur i shkova në Rekës, të falimderit, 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 sepse e ndjenin që i bashkimi shpesh i 3-4 aktorve me emër, ju silte të mira të mëdha, do më thënë në mardhënjet. Unë kam folu nga ana profesionale, nuk e dija të ta kapi spektatorin kuptimin e mirë, me dasha mirës. Nga cmimi i aktorit vjen në burimet ndryshme, do më thënë. Sa të kështë gjetur një zgjidhje teknike në këtë moment, pra zgjidhje që lutë të pak buzët, do më thënë, një aktor që se ka problem, do më thënë, të kaloj këtë moment. Po nuk kishte këto emocione, do më thënë, këte sy që lëngëzohesh e tjera. Dhe Ladi, thonë që aji gjithmonë e vinte vetën në një loj dyshimi, kështë e një loj pëngeset vërshushme? Jo, e ndalova unë, i thash që kjo nuk kjuhet realizim. Do më thonë, teknikisht kjo është e mbritur. Por nuk ka portreti ato ndjesi, ato emocione. Edhe në filmi sot vuan shumë, edhe ku do, do më thonë, po sidomos më shqipi për emocionet, këtu flitet për karaktere dhe emocionet. Në këtë drejtim, unë do thosha që nga cëmime në aktorët të thashtë jenë marrin në ndritimet ndryshme. Dhe i kthejnë në favor të interesave të tyre. Profesionale, të rast. U la gjirimi dhe u kaluar një gjë tjetër. Mirë po, duke gjiruar po në atë vënd, Sandi zirrite me një se ishte gjithmonë i gozhduar nga dëshira që ta mrite dhe atë moment. Aqë më tepër që ishte shumë emocional. Nëllon një autobus edhe zbret një njëri me mi kile rusha, du kile rusha, në këshu, dhe ju lutëm, ju lutëm. Qa do më një thamë, që si e ke halin? Jo, kam shumë respekt për Sandrin, thamë, ju jeni në gjirim, thamë, po unë do të ajapë të du kile Sandrin, je i madhë, po e putin faqe Sandrin me ti. Më thamë, ladi, këtheu atje ku ishim, ke momenti që ishim. Pra këtë loj emocioni që përdoret për drejtimet tjera, e soli do më thonë atë në këtë gjëndje. Shpesh aktorët e qëfrydzojnë të ka me dhjetra, sidomos në aktorët hollywoodian ka me dhjetra shëmëj. Për shëmë, Julia Roberts nuk mund të kuptohet pa këtë loj
pak të lëgjëndje të mbrëndshme të cilën ajo shpesh e ndanë me aktorët, e ndanë me trupën, deri në një moment që asaj mbanë, se filmi i ka këto ndërprerje, po do vetë projektorët, po do vetë karela, që quët... Ti nuk mund të ambash gjëndjen pezu, se ndërkoj që përgatim... Dhe ajo vjen një moment i thotë, më fali, tani thotë, unë së sjama. Do më thonë, kjo gjëndje, këtë raport me emocionet me mbrëndshme, i mbanë vetë aktori. Do më thonë, është aji që... Ti ke bërë zbërthime, ke bërë, po këtë lloj gacmimi, për shembull, po them ke flutura nga binën time, emocionet që ka çimi aty janë të tijat. Domethënë ata mund të bërojnë edhe në një gjë tjetër. Domethënë aktori luan rolin, po aktori fut njësitë e veta, strukturën e përthamën e vet, patyshim. Instrumenti është trupi i tij, është zëri i tij, është veshja e tij, është. Mund konsiderohet veshja e tij psikologjike. Mund konsiderohet udha e shkronjave një momenti kur në ndarjen e çmimeve të rëndësishme kinematografike në një kuptim mishëroi ose e vizualizoi rivalitetin që ekzistoi atë çast midis filmbërjes së televizionit dhe filmbërjes kinostudios? Jo, ishte një, domethënë, mirës nuk do të harroj kur, një humorist i shumë madh, pa dhe shkrimtar dhe i njohur, Hançamir Buxhelit dhe shumë të tjerëve. Televizioni merrte pjesë për herë të parë. U vendos që të merrte pjesë, domethënë, në festivalin e filmit. Ishte festivali i tretë. Por regjisorët e kinostudios që kishin emër, domethënë, si Dimitri, Viktori etj., nuk para kishin qejf që të merrte pjesë televizioni, ose të konkuronte me ta. Thoni bëri ku bëshin ato. Që bëni ato filmat mizerabël që bëni, po na lini të bëjmë artin e kinematografik. Në të vërtetë, në diskutimet e mëngjesit që bëheshin, domethënë filmi u çmua shumë. Por projekcioni ti kishte vështirësitë e veta, se do më donë film 16 mm, me gjithë ata ju e pa cilësin, dhe është gati 20 vjetë, do më donë, dhe prap ka një cilësi që meritet, cilët është e Pali Kukës, i cili ishte një operator dhe i tepri talentuar, dhe... Më vjen shumë mirë që Pali merë një knajtësi, dhe... Po Pali të kardë. Pali, padyshim që vjen, padyshim vjen, është më i hapur se sa Naci, po Pali ka dhënë një intervistë shumë të mirë me Elsa Demon. Sa herë që vinë, me thënë të drejtën, si dhe ju, si dhe kolegët tuaj, i japin televizionit absolutisht një vlerë të vërtetë. Sa herë që vinë, unë do vazhdoj përpjeket serioze që të vinë në televizion dhe të i tregojmë këto elemente që e mbajnë të fuqishme shtyllën kurizore, emocionale dhe psikike të këti populli, me vlera. Pastaj, palavra dhe qefe, le të bëhen sot se jemi liberalizm dhe portale, galate, çmime e qytyre e bëhen. Dy tre gjëra të shkurta, po që i takojnë, në më thonë Palit. Unë bilës vetë, unë do dhe para një të papritur, morë këj Pali, ku e kam su ka që mirë kina vanë, me thonë drejtë. Më nëna si e përdojrë të e kamë në mdorë, në më thonë elementat që siltë në ndryqim. Filmi është invers, do më dhe nuk është prodhuar me negativ, është prodhuar direkt në pozitiv. Dhe a ju konsideruva negativ. Dhe rezultati ti ishte direkt, kishte vlerë, s'kishte vlerë. Bires, kur pam kuadrët e para, se ishim në logara, në një projekcion, në një tip që perde, do më thonë, Pali kishte shumë emocione, sepse ishte dhe, po do unë, ishe imbarsu në emocione. Nërek Luca nga mrapa, po i shifte kështu, po nëreka kështë e kalu kina mane. U shfaqin ato kuadrët e para, unë paka shumë rruda, diqka buzë, dhe kështu, thotë nëreka, pa e cëmër se shumë mirë, dhe nuk e Bergmani, Bergmani është një regjizor suedez i famshëm. Nuk e e i dha për shumë mirë, e ke... Igmar Bergman. Po, kina dha kurajo, do më thonë në gjithë. U dha, naturisht, mbetet ndoshta një nga punët më të mirat mijat. Do më thonë, dhe unë... Nuk di që një eri të më këtë bërë, dhe më thonë, vrejtje nuk është se s'ka, vrejtje gjithë mund të këtë, por mbeti. Dua të shohim një fotografi që kemi me një partitur të muzikës mrekullueshme të Kujtim Larës, e shohim bashkë në që se është e mundur, ta shohim sepse janë blice, kujtese, kjo është motivi muzikës së filmit dhe bashkë me firmën e Kujtim Larës, i cili na mungon, i mungon jo vetëm njerëzve të dashur, por edhe shqiptarve për ndjeshmërit e jashtë zakonshme që kishtë, apo jo?
E iku ku është muzika. Muzika, nuk e di nëse e kemi, muzikën e patëm kur ishte pjesa e filmit, e jashtëzakonshme, nuk e kemi veçanë. Ja, është për në qofë se flasim për pak sa do që tjetë, se është një nga muzikat më dhe interesantë. Unë me Kujtim Lara nuk isha punu para këti filmin. Dhe kisha një konsideratë shumë të madhe, sepse Kujtimi ndoshta është një nga më të mëdhej që ka filmi shqiptar, në muzikën e filmit shqiptar. Dhe gjithmonë ja kërkojsha. Më Kujtim e fillove, se fillove, me gjithë se punojsha në Mavjol, Mavjol quhet një ku montohet filmi, pret, bëhet. Të merdi nga mrapa dhe pa fol fara më bëri motivin. Do më me i zë baskë shumë, më bëri një më din, u i zë i tjerë kështë qëtë, o Kujtim, a do e bësh atë muzikë, pa e bëra pra. Do më dhënë, ky do jetë motivi dhe. Dhe ky do mbesi, do e shofish ta, edhe do da bëj vetë, da atë e zërin. Dhe në vërëta shu e bëri. Pra këto janë ato të lojtë ndjesish që shpesh lindin të filmat në cilën njizet gjithmonë bashkë muzikë, skenografi, si të thuesh, ambient, atmosferë, operator, drejtor fotografie, tjerë, do më thënë, aktor, unë gjithë. U dhe shkronja, për mu, atë edhe dasme në sakës, janë dy filmat të të bëjë. Ne kemi minutat e fundit të pjesës parë, e cila shkon shpet në televizionin e mirë, duhet ja kushtoj... Televizionin e mirë apo filmat e mirë? Filmat e mirë janë... Jo, për filmat e mirë jemi në këtu. Për filmat e mirë e bëjmë televizionin e mirë. Në këtë rast, absolutisht. Jo, jo, nuk kam fare këshu dëshirë të marrë nga lavdia. Për kundrazi. Ku jemi? Jemi të era e ngrohtë e thellësive. 1982. Për para se të tregoj filmin, duhet të bëj një pyetje. Je ndikuar ladhi ti nga... kinemaja neorealiste italiane? Po nuk ka. Në këtë film, ka një shans të këtë nëdur? Jo vetëm tu, po këtë vjen një ditë shumë e theksuar. Për arsye sepse duke qenë se me gjithë se filmi unë dërpre, do më thënë përgjithsi në kinema. Filmat e neorealizmi italian që ishin kinema e madhe shumë, do më thënë kinema që la e pokë, vinin në kinostudio. Edhe ne ishim të në mënyrë të veçanë. Kë ajo sala e veçanë. Sala që quesh sala, dhe më të në e kinofikimit dhe planifikimit. Dhe gjithë influencojshë. Mirës do të thojshë me dasha mirësi, pa në i gjë, dhe më të kam shumë respekt për Dimitrin. Dimitri, gjitha filmet e veti ka influencen. Për shumë të azem lullku gjemi mërë është të shusha e famshme, e Viktorio De Sikës, po jo së është... Kjartë, një nga cmim këshu... Nga cmimi, si që themë dhe unë për dhe vjen një ditë që është kjo filmi i famë shëmë i Kino Viscontit, do më thënë, te ishi firma që bidës në nga bënim për shtypje, një njarja nga më të thjeshtat, edhe kina maja amerikane, patë një influensë, në fillime e godit i filmin, dhe vjenë si bicikletave një njeri që shkon mas luftës, shkon për të mërë punë, a i thotë, për mirë, për ecëm punë, për s'kemi bicikleta, du të gjeshi bicikleta, a i e vjenë dhe ata e akuzojnë e tjera. Ata Amerikanë me firmat të mëdhejt butaforik që kishin të sajko, e Kleopatra, e ku dionë, erdi a i film soli, do më në tokën, soli njerëzit dhe tokës. Për pas të një ndërprerje publicitare, unë dua, insistoj të shohim filmin Era e ngrohtë e thellësive, bëjmë një ndryshim vinis, me dhe një japim pak minuta e marim nga pjesa tjetër. Vetëm një sekundë vogël. Era e ngrohtë e thellësive u mbështet në dy karaktere. Njëri pensionist që nuk do të dali nga minjera, se ka një jetë aty, një i ri që nuk do të vinë minjerë, që e mbrohet minjerë. Automatikisht lindë konflikti edhe. Lindë. Dhe spjeguar nga ty është një herë më mirë, se sa nga ne. E shohim bashkë dhe pastaj dua 2-3 nuanca të xhirimit. Shohim bashkë. Jo, s'më bëhet të këthej. Dëgjova në klub që po shkojnë në shtëpijë dhe tash të ndihmojnë. Mirë bërë e Xharakip që vendose të shkosh në shtëpijë. Njëri ju ka nevoj t'i takoj t'afërmit e ti, një për i të mbesët, edhe do të shmalet. Edhe unë desha ti kënë fillim. Po përse në të rova mandi? Nuk e ti, Xharakip. Më duke se ta një u bërë adhonë si ty.
Nuk më hiket më nga minjera. Më pëlqen puna, njerëzit. Të hënën kur të kthehesh do të pim nga një kafe në klub edhe pastaj do t'i futemi punës bashkë. Astridin tha se ujit po shteron. Ti kishe të drejtë, Gjarraki, pas gjë shqetësuese nuk ka. Shumë shpejt do t'i mbrim rezervat e reja. Do të shikosh. Vërtet po largohem unë. Pse ishte mundur? Pse unë zeha ashtu? Unë zeha dhe unë maturuar. Fiore gjemi. E pas të qëfar? Nuk isha se ku të zgjida me qëtësi këtë punë unë. E pujtë është minjera. Në është e jonë. Sa mirë flet djali. A i ka marrë shumë ka puna jonë, nga djersa jonë. Shke Gjarrakit. Mu morëm pak mëndë, Bira. Po lërë atë herë. Mos shko sot në fshatë. Shkojmë javën që vjenë bashkë. Ta bëllë se është prapë filmi që ka gjiruar pali, do më thënë. Por, respekti rritet për arsye sepse grydhë ka e pusit, po themi gjotë guximshme, se filmi ndjehet me njerë që ka nota shumë realiste, shumë të vërteta. Grydhë ka e pusit, nuk dishim si ta gjiroishim. Pali tha, do hypi si për ashensorit. Dhe hypi si për ashensorit që e gjiroj të gjithën disa 10 metra, a thella jo. Respekte, Pali, prapë. Koa i sjellë. Okay. Ajo që të bëm përshtypje, në pak, me të drejtë. Me të drejtë. Se duhet jesh i madh që t'ja për tjetrit madhështi, e? Kjo është... Ti do thush që unë jam më i madhë se Pali. Jo, nuk ka lidhje fare. Duhet jetë njeri u i madhë që t'jep tjetrit madhështi është një gjë e rëndësishme. Kjo është... Po se, duhet me janë thënë të rinjve, Ladi, që nuk është i ngusht. Se më dhënë, ha, bëhet pyetja, kë përqenë ti, ose përqenë se unë jam vetë. Këto ndodhin vazhdimisht. Mirë, për të folur për marrëdhënia midis shumë interesante, sot të kesh një punë të vështirë, ta puthësh, sepse mban kalamajt, dikur trajtoj në atë formën që trajtoj, sepse njerëzit donin të... Kapitalizmi nga ka bërë t'i lezojmë ndryshe disa gjera që në socializm i lezonim ndryshe. Do t'i kthejmë dhe për një pyetje për para, bëjmë atë ndërprerjen e detyruar publicitare shpejt-shpejt, dhe pastaj vim për të kuptuar njeri unë për nda filmit. Mos u largoni nga ne, kemi filmat të tjerë dhe shumë çka për të treguar.